Paraqitja e situatave ku ndodhen rrugë në zona të ndryshme të Bashkisë së Durrësit në Adrianet Televizion i ka dhënë zë banorëve të tyre. Këta të fundit me shqetësimin për vete, por dhe të ardhmen e fëmijëve, shpesh kërkojnë të dëgjohen për shqetësimet e përditshme. E tillë ishte dhe problematika e ngritur ditë më parë në aksin rrugor të njësisë administrative Qafzotaj. Rruga që rrit këtë zonë me atë të Flakës ishte në gjendje skandaloze. Pas ngritjes së kësaj problematike, vjen lajmi i mirë. Kryqëzimi i Qafzotaj Flak më në fund është truar. Pamjet e marra nga operatori i Adrianet tregojnë këtë të hënë gjendjen e rrugës. Ky është shembull i mirë se si ndërryhet qoftë edhe me punime të vogla, çka ndryshon imazhin e një zone dhe aq më shumë shton shpresat e banorëve për një jetë më të mirë dhe ku ka shpresë, ka jetë.